Çvar dorota mısılımuva Viştaçış Ede sot Tıkkan çil durota plot Happy duvar vogeloş Plot me fruta dotim boş Şeyek mol Ftoy derroş Tera la la etri lili Përshëndetje shok të mi Erdhe shtatori plak gëzëm Hape duart kopshte em Mola, unë jam mola Rumbulloke, faqe, kuqe, topolloke Rumbulloke jam dhe unë Por e verde piku shumë Edhe unë jam motra juaj Më pranonin si jam me huaj Vërtet kam gjyje shila Me ne her në sëpia Unë jam katrori E kam kate brin Rethe me që kënë që te kam kushërit